получается так, что он нам помогает в борьбе с темной силой. Aina ndimon luftën me forcat e errëta. Na mbron gjithashtu edhe në fushën e ligjit dhe të rendit. Të Sëntë Gjorgji sa më i sën. Sa më i bo. Shën Gjergji është si Zoti. Për Moldavin, ai është mbrojtësi i saj dhe i popullit të saj. Ну, ассоциируется с тем, что освободили Москву. Shën Gjergji ndimoi në çlirimin e Moskës, kur atë e pushtoi Napoleon Bonaparte me ushtrinë e tij. Çfarë dini ju për Shën Gjergjin? Asgjë, absolutisht, më falni. Di që për Shën Gjergjin ka qenë rus, a më falni, ka qenë arab. San Giorgio era un imperatore. Shën Gjergji ka qenë perandori i ushtrisë. Ka luftuar për drejtësi në Azi, në Azinë e Vogël, në Indi, në Afrikë, në vende të tjera. Me sa di unë, Shën Gjergji lidhet me Dragoin, i cili e ka luftuar atë. Është një mit. Dini diçka për jetën e Shën Gjergjit? Për jetën e tij? Duhet këtë qënë njëri i mirë. Святой великомученик Георгий родился здесь, в Каппадокии. Shën Gjergj Trofeprursi ka lindur këtu në Kapadoqi, në Anadolin e Mesëm, në pjesën e mesme të Turqisë së sotme, vendi ku ndodhemi tani. Në këto vende banonin të rënjosur mijëra kristian, që kishin shpëtuar nga përndjekjet e arabëve. Dremni Murimit, carstvoi car Diocletian. Në kohën e lashtë, Perandori Diocletian adhuronte idhuj pagan. Именно Диоклетиан оказался последним и наиболее суровым гонителем христиан. Pikërisht Diocletiani ishte përndjekësi i fundit dhe më i egri ndaj të krishterëve. Si fillim ai i shkatëroi dhe përndoqi shumë kristian. Trashëgimin e tyre u shkatërua bazilika e krishterë. Në këtë kohë Shën Gjergji i Madh përgatitet për pësimet e tij. Gjergji, i cili për nga profesioni ishte ushtarak, këshilloi perandorin të mos i besonte fjalëve kundër të krishterëve. Kur i bën pyetjen se kush e shtyu atë të thoshte ato fjalë, ai u përgjigj: "Më shtyu e vërteta." E vërteta. Vetë Krishti i përndjekur nga ne njerëzit, i përndjekur për ne. Shën Gjergji, kur ishte vetëm 10 vjeç, i vdiqi ati, zyrtar nga Kapadoqia. Kështu që nga Armenia ku jetonte atëherë, u zhvendos me nënën e tij në atë dheun e saj, në Lidja të Palestinës. Megjithse vetëm 20 vjeç dhe tashmë fare jetim, ishte kont i ushtrisë romake.
когда он был спрошен о том, кто побудил его к такой дерзкой речи. Gjatë përndjekjeve, kur zbuloi besimin e tij, u torturua nga perandori Diokletian. Diokletian velil svojim. Diokletiani i drejtoi gjithë armët e tij që ta nxjerrte nga mbledhja Shën Gjergjin për ta mbyllur në burgun e Errët. Заточить в темницу. Диоклетиан приказал подвергнуть Георгия колесованию. Диоклетиан урдырой që ta nënshtronin Gjergjin. E çuan në pyll, ku e lidhën dhe ku ja prenë trupin. Pas një farë kohe, Gjergji humbi vetë dijen. Diokleciani mendoi se Gjergji vdiq. Me trupin e prerë të shenjtit u nis për tek Apolloni, perëndia pagan. Në atë moment, në mes të ditës, u bë një errësirë e plot. Gjimoi një vetëtim dhe u dëgjua nga lart një zë. Mos ki frik, Gjergj, unë jam me ty. Imperator призвал искуснейшего волхва Афанасия. Perandori Diokletian thiri magjistarin Afanas, i cili ishte i famshëm për dinakritë e tij, për t'i dhënë një helm Shën Gjergjit që të mund të vdiste. Por megjithëse ja dhan helmin, Shën Gjergjin e ruajti hiri Perëndis. Ndërkaq, Perandori Diokletian, kur pa Afanasin të dështonte në përpjekjen e tij, ja preu kokën. Pasi ai, Afanasi, besoi tek perëndia e të krishterëve. Një nga vizitorët që vini në burg ishte një bujk i varfër, i quajtur Glicerio. Ai shkoi t'i lutet dhe të kërkoi ndihmë perëndisë të krishterëve, që ta sillte përsëri në jetë kaun e tij, që kishte ngordhur kur po lëronte arën. Besimi i tij ishte aq i madh, saqë Gjergji i tha: "Në qoftë se beson, shko në arën tënde dhe do të gjesh kaun të gjallë." Glicerio, mbas mrekullis, u nis plot mirënjohje të falenderoj martirin e Krishtit. Në utra, tak tol, kak tolka. Në mëngjes, sa po doli tjeli, Shën Gjergjin e quan tek mbretin. U mblodhën gjitha ta njerës. Святой не погнушался войти в языческое. E shpuan me shtiz, e shtypën me gur dhe kaluan në rrot. Atë që torturonin e lidhnin të tendosur mbi një rrot. Kur rrota rrotullohej, trupi shqyhej nga fikat dhe ganxhat që ishin poshtë vertikalisht. Po ndërkaq, me fuqinë e Zotit, një ëngjël e shpëtoi. Kështu që besuan shumë veta dhe ata që besuan ju pre koka. U ndriçuan më shumë njerëz sa po doli përsëri pa prekur nga një grop gëlqere. Më pas, eci duke veshur këpucë hekuri të skuqura me gosht nga brënda. Gjithashtu e rrahën me kërbaq. Së fundi dëshmori madh në vend që t'u fale idhujve të një tempulli, i bëri që të thyen për tokë në prani të monarkut, i cili i turpëruar dha urdhër dhe ja pren kokën. Ndërsa Gjergji, duke arritur në vendin e martirizimit, ju lut xhelatëve ta lënë të falet për pak çaste, tha nga thellësia e shpirtit: Zoti im dhe Perëndia im, ti të cilit i takoj dhe tek i cili mbështeta shpresat e mia, ti që më dhe guximin dhe më përgatite për këtë orë, ti më ndihmo ta çoj në një përfundim të mbar këtë luftë që mora përsipër për lavdinë e emrit tënd. Dhe pranoje shpirtin tim të pandikuar nga frymët dinake, duke e numëruar me ata që të pëlqejnë ty. Dhe fale, fale popullin tënd për gjitha ato që bëjnë nga padituria në dëmin tim dhe të të krishterëve. Vlerësoj o Zot të njohin me të vërtet se ti e i bekuar në jetë të jetëve. Dhe duke mbaruar lutjen e ti, u gjinjëzua, shtriu qafën dhe mori goditjen e shpatës, dhe bashkë me të
edhe kurorën e martirit, kuror që ja jep ai, Perëndia, i cili kurorzon atletët e besimit. Kujtimi i tij festohet në datën 23 prill, kur bie brenda kreshmëve të mëdha, transferohet të hënën e Pashkës për t'u festuar në mënyrë të ndryshme. Veç kësaj, më 3 nëntor festojmë vendosjen e trupit në një kishë madhështore të tij, e cila u ngrit në Lidhja, sapo pushuan për ndjekjet, dhe që u inaugurua në të njëjtin ditë. Më e rëndësishmja fillon mbas momentit kur ata e torturuan. Ai mbas i vdes, shfaqet dhe e çliron vendin nga mallkimi. Ai mban madje në dorë një ushtë, me të ai shpon tepërtej dragojnë e pabindur. Heroizmi i Gjergjit, para së gjithash, nuk është thjesht një heroizëm burëror. Nuk është një heroizëm torturash fizike. Ai është një heroizëm i një shpirti të lartë. Это подвиг высокого духа. Вот. Вот. Смотрите ещё. Я шихни, шини кту. Prap këtu. Вот ещё. This one. И вот. Да ну. Это следы от копыт коня Святого Георгия. Dhe përsëri këtu gjurmët e shtizës. Sipas të dhënave ai udhëtoi deri këtu. Prandaj edhe këtë vend e quajnë ndryshe Shëngjergji. Njerëz nga gjithë bota vinë këtu dhe vizitojnë këtë vend. Ja Rab Erhamna. Atje është burimi i Shëngjergjit. Sipas traditës së kishës son, Shëngjergji deshej që të jepte ujë kalit. Dhe meqense këtu nuk kishte ujë, atëherë ai goditi me ushtën e tij tokën dhe prandaj doli ujë. Këtu vinë shumë njerëz të ndryshëm, të krishterë, muslimanë. Çuditërisht, ky burim nuk shteron asnjëherë, sikur të mos ishte thatësira rreth e rrotull. Dhe kjo padyshim është fuqia e shenjtërisë së Shëngjergjit. Kjo këtu ku ndodhimi ne është ndërtuar në shekullin e 15. Këtu gjithmonë janë zhvilluar luftra. Manastirin e kanë ndjekur disa herë, por sapo flakët arrinin tek ikona e Shëngjergjit, ato papritur shuheshin. U hejdi ju kalë anë shëgjra. Thonë se Shëngjergji ka qënë këtu. Dhe të kjo pem, a i ka lidhur kalin. Hsano, bi hejdi lë shëgjra. U hella, më në shuf vën... Kurse dragojn, a i e vrau në rajonin e Gjunit. Bi ulu... Bi... Gjuni është në veri të Bejrutit. Prestiti, më ishim mjesto këtë Svitoj Gjorgi u bil drakona. Na falni, po kërkojmë vëndin ku Shëngjergji vrau dragojnë. Mund të nëndimoni? Këto të gavarit, shto drakon bëllu bit zdes. Dikush thot se dragoj u vra këtu në këtë vënd, por unë nuk jam banori këti vëndi. Kam ardhur nga Magjaruma. Pyes një vendasit më mirë. Në përgjithësi thonë për Gjunën në veri të Bejrutit. Ja këto gjurë. A i erdi këtu, por nuk e vrau këtu. E vrau atje në Gjuni.
E njihni këtë? Është monumenti i Shëngjergjit. Gjithjetën e kam ndjekur atë. Këtu ka dhjetra monumente të tilla. Gjithandej në fshatrat këtë e rrotull. Kurse dragojn Shëngjergje vrau në xhuni. Ja burimi të cilit ja zinte rrugën dragojit mërshën. Ja dhe shkala ku mbante vajzën e mbretit. Ja dhe vëndi, shpela ku qëndronte dragoj. A i kërkonte që t'i bënin fli një vajzë të re. Por Shëngjergji e vrau dragoj nga kali dhe në këtë mënyrë shpëtoj princeshën. Uj rodhi lirëshëm. Njerëzit vinë këtu nga gjithë bota, ata luten këtu, marin nga ky uj, e pin atë dhe nderojnë Shëngjergjin. Ja pelgu në Beirut në breg të cilit Shëngjergji vrau dragojn. Këtu është muri i qytetit të Beirutit. Sipas traditës, e bija e mbretit, princesha, simbolizon kishën. Ajo ishte vajza e mbretit. Mbreti i mbretërve është Zoti. Satanai do që ta shkatërroj kishën. Por Shëngjergji e mbron dhe e shpëton atë. Ai kor fitoren, siç na thot edhe ikona. Shihni se mbi kal, bashkë me Shëngjergjin është një djalë. Këtu pasqyrohet një nga çuditërat e Shëngjergjit. Në Palestinë, në kohën e kalifëve arab, ishte një djalë krishter. Nëna e djalit ju lut Shëngjergjit për kthimin e të birit. Dhe ashtu siç ishte mbi kal, ja ktheu djalin. Që atëherë shenti konsiderohet edhe si mbrojtësi i fëmijëve. Святой Георгий считается покровителем и защитником детей. Këto vënde janë mishtrire të mëdha gjeografike. Mund të themi se vërtet, jeta e tij është e lidhur me këto vënde. Dhe një nga veçoritë e kishës është se këtu ka kaluar jeta e Shëngjergj, trofe prursit. Një nga monumentet real që është dëshmitar i jetës së Shëngjergj, trofe prursit, është edhe kjo xhami, e ndërtuar në shekullin e 6 në vendin e vogël Ezra, në pjesën e kufirit të Damaskut me Jordanin. Sipas të dhënave në këtë xhami, është varrosur Shëngjergji. Raxhi Abulias, kujdestar i xhamisë së Shëngjergjit në Ezra, na thotë: Honel Khadija Gjorgjesh,
Në kohën e ardhjes së krishterëve, Lipsani Shën Gjergjit u çuan fillimisht në Britani dhe pastaj me kohë u çuan në qytetin e Palestinës në Lidia. Që nga kohët e lashta dhe deri sot, këtu, në këto vende rreth rrotull, ndodhin shumë gjëra të pazakonta. Por do t'ju tregoj vendin kur ka ndodhur një çudi. Atje në kohën e luftës, në vitin 1973, ra nga lart një ushtar. Ai nuk ishte parashut. Si rezultat, ai nuk pësoi gërvishje. Në duar kishte të djegura ikonën e Shën Gjergjit. Atë e quanin Muhammed Ali Alim. Ishte nga Damasku. Çdo vit ai dhe të afërmit e tij vinë këtu dhe bëjnë një fli si një shenjë falënderimi. Ja, atje ka ndodhur. Ви здесь не найдете, наверное, ни одного селения, где Këtu nuk gjeni asnjë vend dhe asnjë xhami ku të mungojë një shenjë apo prania e Shën Gjergjit. Këtu shpjegohet historia tragjike dhe vështirë e krishterëve në këto vende. Я думаю, что для вас будет очень важным. Është e rëndësishme që ju të ndiqni festime solemne që do të bëhen për nder të Shën Gjergj trofe prurësit. Në një nga vendet më të lashta, tek manastiri në Siri, i cili në gjuhën vendase quhet Mar Gjergjis. Vendi i lutjes i shumë e shumë krishterëve. Të krishterët e quajnë i munduari i madh, ose pësimtari i madh Gjergji, kurse muslimanët e quajnë Al-Adir Abul Abbas. Ai ishte një shenjtor fitimtar. Se ku ka lindur kjo që thuhet se është shenjtor fitimtar, nuk di t'ja o them, por me sa duket, ja se çfarë është. Shën Gjergji ka patur ndikim të madh në jetën e gjithë besimtarve. Ai ka kryer mrekulli që në shekullin e 4-t, si për kristianët, ashtu dhe për muslimanët. Shën Gjergji është shenjtori më i rëndësishëm në Angli. Kjo dhe për disa arsye. Për të dim shumë histori. Si për shembull, kryqi i kuq me sfond të bardhë. Këtë pa në ëndër Richard Zemërluani. Ai vendosi ta bëjë këtë kryq një nga simbolet më të rëndësishme të ushtrisë britanike. Deri dhe më sot, ne mund të shohim imazhin e Shën Gjergjit në shumë situata të ndryshme. Si për shembull, stemat në bluzat e futbollistëve në përndeshje. Është ndër simbolet më të rëndësishme të perandorisë britanike. Çdo 23 prill, urdhri i Shën Gjergjit jepet nga princesha e Windsorit. Në vitet 60 pati një reform në kalendarin e Kishës Katolike. Dita e Shën Gjergjit u bë detyrueshme për t'u festuar.
Kjo bëri atë që të gjithë të mësonin për jetën e shenjtorit, të rritur dhe të vegjël. Personalisht, di që është një çudi. Natyrisht që Shëngjergji lindi në Azin e Vogël dhe natyrisht që ai vrau dragojnë në kodrën Bekshir dhe ai gjithashtu shpëtoi Anglinë. To roll down the hills. Oh, show him your champion volley pose. Jesse. Dragon Hill over here. Ja, ajo kodër është vendi ku Shëngjergji derdhi gjakun e dragojt. Toka atje është çar dhe asgjë nuk rritet atje. Për njerëzit që vinë dhe për ata që jetojnë këtu, kjo është një shenjë shenjtërie. Ju e besoni atë? Unë personalisht po, e besoj. Mua më pëlqen shumë kjo histori. Kjo më lidh me historinë e popullit tim, të paraardhësve të mi. Sot kam sjell këtu djalin tim, brezin e ri. Hello, I'm George the driver. Unë jam Georgji dhe jam shofer. Me sa mendoj, festa e Shëngjergjit nuk e festojnë si festë kombëtare. Koha e sotme është koha e ndeshjes së futbollit. Shëngjergji plotson dëshirat e gjithë secilit që i lutet atij. Natyrisht se shenjti e kupton se ndihma e tij shkon në të mirë të njerëzve. Shëngjergji gëzohet që në këtë kishë vinë grekët, armenë dhe gjithkusht që jeton këndej e rrotull. Nuk ka rëndësi nëse je Gjorgjan, Azerbajxanas, kush beson dhe në kish. Kjo kish ka shekuj këtu. Stërgjyshri dhe gjyshri tan kanë ardhur këtu në këtë vënd të shenjt për paqe, për gëzim, dashuri, kanë ardhur të Shëngjergji dhe ne nuk do të zbejmë dhe të aprishim këtë tradit. Do të festojmë festën në shëndrishme të Shëngjergjit. Shëngjergji më do mua. Unë asnjëherë nuk lutem vetëm për vete, por edhe për fëmijët, niprit, stërniprit. Për mua është e rëndësishme që njerëzit të mos zihen dhe ta duan njëri tjetrin. Tanë
Për Shëngjergjin nuk është e rëndësishme kush është njeri apo tjetri, nëse është musliman apo jo. A i sheh zemrën e besimtarit dhe e ndihmon sipas besimit që ka. Çmida Gjorgji aris kansakutrebulim parë. Shëngjergji është mbrojtësi i Gjorgjis, i popullit dhe i kishës gjorgjane. Është i çuditshëm fakti se në botë çdo vend feston Shëngjergjin në ditën e caktuar. Kështu ka qenë dikur në Gjorgji. Ka shpresa se në një të ardhme të afërt, kjo traditë do të ripërtërihet. Nuk kam bërë pyetjen se përse Gjorgjin e thrasin me emrin e Shëngjergjit. Shëngjergji është luftëtar, kurse popullit gjorgjan, gjatë gjithë rrjedhës së historisë, i ka takuar të vetë mbrohet. Kemi mbrojtur besimin, kulturën dhe gjuhën tonë. Dhe ne mund të themi se rruga e popullit gjorgjan i ngjan rrugës së Shëngjergjit. San Giorgio. Shëngjergji një vit më parë është sfaqur në shtëpinë time në Panarin. Ai kishte një kal të bardh. Ishin disa kuadro që kishte bërë një oficer i policisë. Kisha një koleksion të Shëngjergjit, sepse isha realisht shumë i lidhur me këtë shenjë. Mund t'ja tregoja dikujt të bëja një ekspozit. Ashtu si Rusia që e do Shëngjergjin, po kështu edhe Italia dhe Evropa e do atë, sepse do lavdin e ti. Këtu bleva dhe një kuadro të vogël, shumë të vogël. Kemi tre Shëngjergja, sepse unë dhe gruaja ime kemi nevojë për ndihmën e tij. Sepse në fund të fundit secili prej nesh e kërkon Shëngjergjin. E ndjejmë të nevojshëm që dikush të na mbrojë kur ndjehemi keq apo në momente të vështira të jetës. Dragoi ripran nesh dhe Shëngjergji na ruan. Populli rus e konsideron atë si shenjtin e vet, si shpëtimtarin e tij qellor, dhe kur sollën lipsanin e Shëngjergjit trofepluesit në Moskë, qindra dhe mijëra njerëz erdhën për ta nderuar atë. Shumë vende e konsiderojnë atë si njeriun e tyre, libanezët, sirianët, por populli rus e quan atë si shpëtimtarin e tij. Ruski narod shitej tivo svojim pokroviteljem. Ясно да услышим, победную пою.
A i dragua që duket në ikon, është imazhi i Satanit Dinak, të cilit ne i ruemi. Dhe Gjergji që pësoi vuajtje, jeta dhe natyrisht martirizimi i tij, na tregon një shembull se si ne të luftojmë me djallin, duke mos u friksuar vdekjes dhe tmerrit. Не боясь страха, не боясь смерти. Святой Георгий на протяжении 20 лет сопутствует Shën Gjergji në rrjedhën e 20 vjetëve është çdo ditë me ne. Na sollën nga veriu një ikon të vogël, e cila ishte e thjeshtë, por e thellë. Ne filluam të mësojmë nga skulptorët dhe filluam të kërkonim tema të ndryshme. Imazhin e Shën Gjergjit e kemi në dru, në qeramik, e kemi në poezi. Na pyesin shumë se si e keni bërë dragojin kaq të bukur. Как у нас получается такой красивый? И не страшно вам? Змей, я, конечно, отношусь отрицательно. Dhe ne i përgjigjemi se vetë e keqa duket e bukur, por natyrisht dhe e mira është e bukur. Dhe në të dy të bukurat, dikush duhet të fitoj. Dhe në fund, fiton e mira. Фигура удивительна, унікальна. Із всіх святих, то святих много було і мучень. Фігура e tij është unikale, është e mrekullueshme. Shenjtor ka pasur shumë dhe po ashtu edhe shenjtor që kanë pësuar. Nëse marim se çfar ka mund me interes, them se kam frikë dragojnë. Unë nuk jam do njëro, jam Juri, jo Juri Gagarin, dhe kam nevoj për ndimën e Shën Gjergjit. Moskë, viti 1954. Punëtorët e shumë qyteteve u mblodhën në festimin e zbulimit të monumentit të themeluesit të Moskës dhe luftëtarit të Rusisë së Lashtë, Juri Dolgorudi, duar punëtori. Në 20 prill të vitit 1961, nga Bashkimi Sovjetik u nis për në orbit anija e parë kosmike në botë, Sputnik Vostok, me njerëz në bord, kozmonautin e anijes kosmike, shtetasin e Bashkimit Sovjetik, piloti major Yuri Aleksei Gagarin. В жизни таких людей, как отец, именно такого масштаба. Në jetën e njerëzve të këtyre përmasave si imat, jeta dhe fati nuk janë të rastësishme. Ai u thirr në ushtrinë e carit në vitin 1915 për të shkuar në front dhe mori dy kryqe të Shën Gjergjit. Nënshkroi kapitullimin e Gjermanisë, e cila ishte dragoj që tmerroi gjithë botën. Dhe kur baba i doli mbi kalin e bardh në paradën e fitores në Kremlin, më thanë se i ngjason të Shën Gjergjit. Shtu ani nësprinimali i vo imenë ka Gjorgje Pobedanësë.